Ola, kjo është ideja. Jashtë kësaj, ne edhe 4 minuta ko kemi, çdo gjë fluturoi dhe kemi 2-3 materiale që duhet t'i përmendim pak. Kemi dhe Olimpiadën. Luiza do të jetë në Olimpiadë. Patjetër. Më thuaj pak, le të themi si po shkojnë përgatitjet dhe ata që na ndjekin, çfarë pritshmërisht kemi? Çfarë pritshmërisht do kemi? Po kemi jemi kthyer një fazë 3 servitore. Europiani që sapo kaloi për ne faktikisht jemi shumë pak kënaqsh me rezultatin. Kjo për shumë arsye, temperaturat e ftohta, një dëmtim i mëparshëm nga një muaj i gjysmë së parë që na la pa botë. Gjithsesi në Europian Luiza doli e pesta. E kishim shumë gletë për qenë dytët, minimumin dytët, po nuk ishte gati psikologikisht. Edhe unë sa do të mundohem të them që një gjë mund të shkosh e para, nuk kishte besim te vetja. Duhet kishim bërë 2-3 gara të tjera që kisha të parashikuar, janë ulum për kushte totalisht jo të mira klimatike që ka pas Shqipëria, po them deri 20 prill kemi qenë super ftohtë, ndardh, e kam provu 2-3 herë dardhën, ishte pamundur me temperatura 4 gradë. Fatkesisht për europianit futbollit, europiani jon filloi shumë herët, se gjithmonë ka qenë korrik gusht, atëherë kur forma maksimale vjen, e çdo sportisti. Dhe totalisht ishim, mund ta them që ishim pa përgatit për atë gjë që ndodhi. Po. Jo në nivel servitje, po sesa më shumë prej gjithë kushteve të jashtme. Në Olimpiadë patjetër do të jemi finalist, po përgatitemi, gara do të jetë në mëngjes, 10 mëngjesit në datën 4 gusht. Po bëjmë kryesisht gjithë stërvitjet paradite që të jetë në top form, sepse është totalisht gjë tjetër se vitesh mëngjese mazdite, trupi sigurisht që është më në formë mazdite, po ti duhet të shkosh atje ku është garë. Kemi bletë sa pajise që për të shfresku sportiste një lek, me akull, që ajo të majë temperatur trupit, kam fillu edhe shtetet tjera ta majë, kështu që sa po karë në Shqipëri, po ka në formë shumë të mirë. Shumë. Jam shumë optimist, jo do jemi top 5-e, absolutisht në botë, në Olimpiadë. Do kjetë rekord kombëtar në finale. Do shkëm për 9-12, 9-13 në eliminatore, që janë kohë shumë shpeta, që është të sigur që do në asiguroj finalen, pra nuk do bëj garë, taktikisht do bëj garë vetëm të shkoj që të kualifikohet, dhe mas 20 orë është pasaj kërë. Po mundohemi të do shkojmë besoj 4-5 ditë për pare, që të zbresin direkt nga Lirësia, nesër niset për Dardhë, dhe pasaj nga Dardhë besoj do t'jemi Font Rome, në Francë, për të marë kulmin, kështu që të shpresojmë. Shpresojmë për më mirë. Pra të kemi performansë. Shumë suksese. Shumë suksese Luiza Gegës në Olimpiadë.